Giganti spanjoll Melia Hotels përmes një letre ka kërkuar falje për gabimin e bërë në prezantimin e projektit të tyre gjatë konventës së turizmit, ku Kosova ishte pjesë e Serbisë. CEO i kompanisë Gabriele Sares Gjaume ka deklaruar se ky gabim është bërë pas një qëllim politik dhe se në asnjë moment ekipet e tyre nuk janë përpjekur të lëndojnë ndjeshmërinë dikujt. Në letrën drejtuar kryeministrit Rama dhe ministres së turizmit Mirela Kumbaro, Gabriele Skrane thot se ekipet kanë përdorur një hartë të vjetërsuar, ndërsa shpreh mënjohen se qeveria shqiptare ka kuptuar që është vetëm një gabim. Fillimisht dëshiroj të shprehnë dërimet tona dhe të rithekësoj entuziazmin për fillimin të një historie të përbashkët, të zhvillimit të turizmit në vendin tuaj, të cilit në Melia Hotels ndihemi të përkushtuar dhe shpresojmë të rritemi dhe të gjenerojmë vlera sociale dhe ekonomike, si të ndihmojmë në pozicionimin e Shqipërisë aty ku e meriton, ndër destinacionet më të mira mesdhetare.